να ντύχνει την κανάλι του YouTube, duke bërë subscribe. A ua kanë zili atyre njerëzve, për atë që Allahu u dha nga mirësitë e tij? Xhelozia është një sëmundje e vështirë, së cilës si gjendet kurrë shërimi. Ajo i ngjan gangrenës, që të dërmon ashtin dhe të shkakton prishje në trup. Fillon nga pikë e vogël, pastaj shpërndahet dhe kaplon tërë trupin, ashtu siç është thënë, ziliqari s'është kur i qetë. Ai është zullumqari i vetvetes. Është armik që rri mbështjell me pëlhurë të mikut. Kanë thënë, sa e mirë dhe sa e drejtë është zilia. Fillon me pronarin e saj, e pastaj e mbyt po atë vetë. Unë ndaloj veten dhe përpiqem t'ju ndaloj edhe juve nga zilia. Të mëshirojmë pra vetet tona, para se të bëhemi të mëshirshëm ndaj të tjerëve. Nëse ne i xhelozojmë të tjerët për të mirat që kanë, dhe zemrat tona u dëshirojnë të keqen atyre, zbëjmë tjetër, veç se me trupin ton, ushqejmë të tjerët dhe shpërndajmë gjumin e qepallave tona mbi sytë e tyre. Vërtet, xhelozi është ai që ndez furën dhe hyn e piqet vetë në të. Smirkeqi prish jetën e lumtur të tij dhe i mbjell vetes ferra e kaçube. Belaja e ziliqarit qëndron në atë se ai lufton caktimin e Zotit dhe akuzon krijuesin për padrejtësi. Allahu na falt. Ka edukat të keqe me ligjin e tij dhe e kundështon të dërguarin, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Ai qëndron në zjarrin djegës të përhershëm derisa të pushoj, apo të mirat e tjetrit nga pronat ja largoj. Të gjithë përmirsohen dhe kthehen nga e mira, përveç xhelozit. Ai kurr nuk kthehet, përveç se nëse të sheh se gjithçka patet të humbi, e atëherë kënaqet. Allahu na ruajt prej natçorve dhe smirkeqve, se ata s'janë vetë se gjarpërinj të zinj helmues, që s'ta largojnë gjuhën nga trupi derisa ta zbrazin pikën më të fundit të helmit në trup të pafajshëm. Andaj, ta ndaloj zilin. Kërkon ndihmë tek Allahu nga ziliqari, se ai, në të vërtet, rri i gatshëm dhe të pret. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.